Haul me 0 euro produkte nga Temu. Produkti i parë është një dupe të një markeje të famshme. Ka brenda aksesore të ndryshme. Realisht ka bërë kaçurela super të bukura. Produkti i radhës është mënyra më elegante dhe praktike për të mbajtur skincare gjithmonë në rregull, ndërsa mbyllja magnetike mban gjithçka të sigurt dhe pa pluhur. Thaj dhe stilizo flokët me tharësen ionike. Ruan shkëlqimin natyral të flokëve, ndërsa motori i fuqishëm siguron tharje të shpejtë pa dëmtuar fije. Ky set furças ka gjithçka që të duhet për një make-up perfekt. Do gjeni brenda dhe një beauty sponge dhe një çantë elegante për t'i mbajtur me vete kudo. Dhe vazhdoj me këto organizuesat, kanë kapacitet mjaft të madh, janë perfekte për furçat, make-up ose aksesore të tjera. Këtë poshet nga ana tjetër e mora për ta mbajtur te çanta ime plazhi. Kjo furçë është super virale. Supozohet të jetë e butë, praktike dhe perfekte për çdo lloj floku. Këto razor nuk mungojnë kur nga sirtari im. Ofrojnë ruajtje të saktë dhe të sigurt. Por zgjodha edhe këtë kitin elektrik që t'ja dhurojmë burrit. Është mbrojtje dhe ka gjithashtu dhe trimmer flokësh dhe hunde. Këto ishin të gjitha produktet që unë zgjodha dhe mos harroni që mund të përfitoni dhe ju duke përdorur kodin tim të Search Bar, siç ju tregova, ose duke shtypur linkun te bio këtu në Instagram.